9 qershor, Greqia zhvillon zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe kandidati në këto zgjedhje do të jetë edhe kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës një ditë më parë tashmë në Burg, Fredi Beleri. Një ditë më parë Partia Demokracia e Re zyrtarizoi emrat që përfshinte në listën e saj prej 42 kandidatësh për eurodeputet. Ndonse Fredi Beleri është i dënuar në Shqipëri nga gjykata e posaçme e shkallës së parë me 2 vite burg për korrupsion aktiv në zgjedhje, kandidatura e tij për eurodeputet u paraqit në mungesë në konventin e Partisë Demokracia e Re, drejtuar nga Kiriakos Mitsotakis. Në këtë aktivitet, Beleri u përfaqësua nga vëllai i tij Leonardo, ndërsa është duar trokitur gjatë momentit të shpalljes së emrit. Në fakt, Beleri e ka konfirmuar edhe vetë se ka marrë oferta nga Partia Mitsotakis. Të dashur bashkëtetëtar të mi, sot kryeministri Kyriakos Mitsotakis më ofroi mundësinë për të kërkuar votën e popullit grek në zgjedhjet europiane të qershorit 2024. E falenderoj për këtë. Përmbi të gjitha, e falenderoj për mbështetjen e pandërprerë që më ka ofruar gjatë gjithë këtyre muajve që jam në burg. Është një betejë për pjesën më të vuajtur dhe të padrejtë e helenizmit, minoritetin grek të Shqipërisë. Megjithatë, kandidatura e tij nuk është pritur mirë nga të gjitha palët. Madje janë shprehur kundërtim ministri i jashtëm grek Georgios Kerapetritis dhe këshilltarja për politikën e jashtme pranë kryeministrit grek Aleksandra Papadopoulos. Sipas tyre, motivi pse ata janë kundër është për shkak se vendosja e Belerit kandidat për këto zgjedhje mund ta kthejë këtë çështje nga dy palçe me Shqipërinë Evropiane. Fredi Beleri u shpall fitues në Bashkinë e Himarës në zgjedhjet vendore të majit të vitit të shkuar, por nuk arriti ta merrte detyrën pasi u arrestua nga policia 2 ditë para zgjedhjeve vendore dhe është dënuar nga gjykata e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar me 2 vjet burg për korrupsion aktiv në zgjedhje. Ky rast ka acaruar ndjeshëm marrëdhëniet edhe mes dy shteteve, ndërsa Athina kërkon lirimin e tij, por Tirana zyrtare i ka hedhur poshtë këto kërkesa, duke argumentuar se çështja i përket vetëm drejtësisë. Ndërkohë, ditën e sotme është zbardhur edhe vendimi nga gjykata e posaçme për Belerin, ku thuhet se dënohet për korrupsion zgjedhor të faktuar me audio dhe video, si dhe Arsen Rama është gjendur në territorin e Himarës para zgjedhjeve, ndryshe nga ç'pretendohej në argumentet e mbrojtjes. Mirë, kemi ardhur në pjesën e fundit. Siç ndoqët në 9 qershor janë zgjedhjet e Parlamentit Evropian dhe Partia Demokracia e Re në Greqi ka kandiduar zotin Fredi Beleri, kandidat kryetar i zgjedhur i Bashkisë së Himarës, i cili aktualisht gjendet në burg, ka kandiduar atë për deputet në Parlamentin Evropian. Marin, një pyetje e parë e shpejtë për të sqaruar publikun në Shqipëri. Si është mënyra e votimit në lidhje me kandidatët për Parlamentin Evropian? Pra, ka zonë apo gjithë Greqia voton, le të themi, si një zonë e vetme? Jo, gjithë Greqia është një zonë e vetme dhe voton për listën e kandidatit që secili qytetar zgjedh. Pra, është me lista të hapura. 42 vende, po, 42 vende që ka Greqia në Parlamentin Evropian. Dhe do votohet për 42 kandidatura nga të gjitha partitë në bazë të listave që ata do nxjerrin. Pra janë 42 kandidatë gjithsej nga çdo parti. Nga çdo parti, po. Sa ja këtë po pyet zoti Beqiri, sa nxjerr Demokracia e Re nga këta 42? Demokracia e Re prezanton të nxjerrë 22, të fitojë pra, pa diskutim. Nxjerr më shumë se gjysmën. Në këtë pretendon që të nxjerrin më shumë se gjysmën në lidhje me këtë. Megjithatë, përtej arsyeve të tjera, zgjedhja është me vota preferenciale. Që do të thotë unë me kam emrin me më renditem nga fundi, po marr më shumë vota. Qartë, e kuptoj, lista të hapura. Ai kandidat që merr më shumë vota preferenciale, ai kalon. Ajo çfarë doja të thosha është që sipas sondazheve, të paktën këto janë publikuar në Tiranë, ti mund na i përgjinjështrosë ose mund na i konfirmosh. Në fakt, mbi 60% e publikut nuk e njohin fare zotin Beleri në Greqi. Është krejtësisht e pavërtetë dhe nuk besoj që ka ndonjë sondazh të tillë të publikuar në Greqi. T'ju them një fakt, që të bëhesh kandidat për eurodeputet të paktën brenda Demokracisë së Re që unë e di mirë, kalon një sër filtrash dhe je pjesë e një sondazhi, sepse ka shumë kandidat. Po prapë, si pas këti sondazhi. Po, dhe zoti Beleri në sondazhe del që ka mbi 300.000 vota preferenciale. Mbi 300.000 vota preferenciale në Greqi? Po që të bëhesh eurodeputet do minimumi 200.000 vota, po kjo varet, nuk është cifër e saktë sepse varet nga pjesëmarrja e zgjedhjeve. Nuk varet se si. Tani, nga ana tjetër ka pasur debate brenda paktën kështu është folur që mbas kulisave ka pasur debate ministra, deputet, sekretar të partisë etj. Që kanë qenë kundër kandidimit të zotit Beleri. Është e vërtet? Po mos harroni që Greqia është vendi që shpiku demokracinë dhe pospati debatës problem serioz.
Këtu listën sigurisht nuk e bën një njeri, bën institucioni, është kryesia e partisë. Pa ma Zotin Mitsotakis është ai i cili ka vënvullën për Zotin Beleri. Ai ka këmgullur. Jo, e kanë vënë institucionet e partisë, sigurisht Zotin Mitsotakis është kryetari i partisë. Po ai ka këmgullur, apo jo? Po Zoti Beleri në qofë se nuk dite në sondaje në pozicion të mirë me vota preferenciale, sigurisht që Zoti Mitsotakis nuk rezikon fitoren e ti për të vënë dhe të këmgulli për Zotin Beleri. Është një proces që është një intereson të gjithëve që të vijnë emra fitues, sepse duhet fitojnë zgjedhjet. Nuk është funksionon sistemi. Qartë, ka një... Ka një... Dhe po nuk fitove zgjedhjet i drejton prap, këtu duhet i fitojnë zgjedhjet në votë. Ka një, le të themi, një, të paktën një interpretim, mund të gjuajmë dhe spekulim si të duash ti, do më dhëmë, nuk e kam në mënyrë ofensive se zbën këtë pjesë që po të pyes, po që në fakt Zoti Mitsotakis, në përmjet Zotit Beleri, synon të thithi ekstremin në Greqi. Ekstremin e djaft, kryesisht. Po, kjo është, nuk është e vërtet, sepse Zoti Beleri edhe në leksionin e demokracisë që ne të gjithë bashkë me Zotin Beleri bëm në imarë, vërtetuam që Zoti Beleri mori vota edhe majtas, mori vota edhe të qëndrës. Jo, në Greqi themun. Po, do të mbaroj aty do dalë. Edhe në Greqi është e njëjta histori. Zoti Beleri do mari vota edhe majtas, edhe vota të qëndrës, do mari dhe vota të shumë shqiptarve që janë naturalizuar dhe kanë dokumenta identifikimi grek dhe janë bërë shtetas grek për shkak të viteve të qëndrimit. Zoti Beleri, ai është abuzim për ta çuar bisedën gjithmonë në të njëjtin vend dhe t'i frynë historisë nacionaliste. Sigurisht që Zoti Beleri është i djath, nuk ka pse ta fshej, nuk është i qëndrës, është i djath i pastër, do marri vota absolutisht të djatha, po nuk besoj që pjesa e djath të elektoratit... Votat agimi të artë. Agimi artë nuk ka vota më... Po mjë pra, ishë mbështetit, ata që kanë mbështetur agimi artë. Absolutisht. Kush e thotë këtë, sepse kush e di, kjo është... Ky është tamam spekulim. Po, ndaj po them, do më dhënë që mund t'jetë edhe kështu. Ky është tamam spekulim, edhe diçka e fundit. Marin, në gjithë spektrin. Marin, më falë. Për shkak të Zoti Beleri është i burgosur politik për të drejtat e njeriu dhe nuk po lufton për interesat e veta. Në qofse... Të mbroj edhe ty, Alban, që vjen nga Mali, njësoj si unë t'je qikë më nga Mali, se e nga vunoj, të mundesh të vësh çadrën kundrejt dëshirës e Olta Gjaçkës. Kështu që do marri dhe votën tënde, besoj po të kishe mundësi të votoje, se po të mbron të bësh plazh te toka e mamas dhe vllai. Kam bër plazh atje që kur kam qenë një vjet, më ka penguar as Gjaçka as Beleri. Tani do të lëri marr. Dgjoj, kam dhe një pyetje të fundit. Nëse nuk do të ishte Zoti Beleri i burgosur politik siç e quani juve, do të kandidohej si eurodeputet? Si e mendon? Do kisha shumë dëshirë ta kisha mbiemrin Mitsotakis dhe të isha kryeministri i Greqisë që do të përgjigjesha për këtë punë. Në rast se ai zgjidhet eurodeputet, ka konflikt me të qenit kryetari i Bashkisë i Marrës? Ligji për pushtetin lokal dhe kushtetuta e Shqipërisë nuk flet për eurodeputet, pasi Shqipëria nuk është pjesë e Parlamentit Evropian, kështu që nuk ka. Po neve në fakt nuk kemi njëkohësisht edhe deputet edhe kryetar bashkie, pra ka një konflikt. Po qëse për jo. Ligji pengon që kryetari bashkisë të jetë deputet në Republikën e Shqipërisë ose deputeti kryetar bashkie. Ose deputeti kryetar bashkie, po ligji nuk shprehet për eurodeputetin që është një gjë që s'ka si ta bash. Është deputet gjithsesi. Dhe është aq më tepër që është deputeti Greqisë, jo i Shqipërisë. E po nuk ecën me vetin e kalimit kjo historia. Ligji është shkencë eksakte, nuk është telenovel. Ligji thotë, në qovë se je deputet në Shqipëri nuk bëhesh dot kryetar bashkie, apo në qovë se je kryetar bashkie nuk bëhesh deputet. Kur të flasi për eurodeputetet, do e një qështje që ne do të ashtrojmë. Po, duke keni menduar akoma këtë pjesë, sepse në 9 qershor janë zgjedhjet. Po, duhet të mendoj mirë të bëjmë fushat që Zoti Beleri të fitoj, të bëhet një eurodeputet. Tani jemi në fushat. Qartë, pastaj... Kur të lindi kjo gjëja... Po, jeni të hapur pastaj edhe që mund të lëri mandatin e Imarës dhe të shkoj eurodeputet. Apo të lëri eurodeputetin, do mbaj mandatin e Imarës? Zoti Beleri nuk do të lëri mandatin e Imarës, e Imariotet e votuan të drejtoj Imarën. Që që ka më shumë mund të lëri eurodeputetin? Zoti Beleri dhe Imariotve mua përfshirë, po na e rëmbejnë mandatin e Imarës, se nuk i pëlqen kryeministrit. Ok, Zoti Beqiri, një koment shkurdër, jemi në fund, një koment shkurdër në lidhje me këtë
vendim të partisë Demokracia e Re që kandidon zoti Meleri si për eurodeputet. Nonsense. Tregon që deri ku vend politikanët për 5 vota të krimbura, do më thënë, me që ka një loj mbështetje të ke ekstremi djathta, apo edhe të ke djathta, apo edhe të ke majta, një loj mbështetje. Votat e krimbura janë njërë, ti mari, do më thënë, këto vota, edhe t'ja japi Demokracisë Re. Janë të bindur 1% edhe mi cotaki si vetë, që zdel kur Beleri. 300.000 vota preferenciale, thot. Po, pikërisht, dakord. Po, dakord. Jo, e dita e Beqiri se foli në mëngjes me Mitsotaki, se e dita e janë i pikërisht. Do me thënë, është një të shikosh endra me sy hapur, ata shikojnë endrat tila, në fakt, në çdo aspekt e turpron rend Greqin, një vend që të tërë themi që demokracia saj e tjera, po demokracia saj, demokracia në radhë parë ka ligjin, respektimin e ligjit. Në radhë se ti nuk respekton ligjin, ke marrë fund, s'ka demokracia ty, pas ajo është anarshi, ajo është pasaj qëthurje, ajo është degenerim, komplet. Kështu që ligji është ligjë, aji është hetuar, është gjukuar, ka kaluar të gjitha filtrat për masën e sigurimit të drejtësisë shqiptare deri në gjukatën e lartë, pra janë kontrolluar në mënyrë perfekte gjitha këto gjera, ne dim kush është SPAK, e dim kush është mba SPAK, kush e mbështet SPAK, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur në kurës nuk do lejojnë ato, Shqiprinë e sotme nuk e lejuan Sali Berishën në vitin 1993, kur bëri burgosjet politike, edhe i tregoj vendin, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe na cilësoj të burgosur politik, edhe mua, edhe Fatosnarë, dhe në dha statusin e të burgosurit politik, që nuk do të lejoj sot që të ketë burgosur politik sot. A i ka bërë një krim zgjedhor, shkallë e pare dënoj me burg, nuk duhet kandiduar kur në kurës një tim. Po e ka kandiduar tashme, kjo është fakti. Po mirë mu e ka kandiduar, po e ka kandiduar, po është një turp them për ta, dhe këtë turp... Po mirë, turpi le ta mbajnë, ndryshojnë gjënë fati personal apo jo? Absolutisht jo i do rritë burg, do vuaj burgun. Me gjithë se mund tjetë eurodeputet. Po dherë atjere ka mbaruar burgun, se i mbaron në shtator, edhe sa të meret mandat i mbaron burgun edhe mundet. Por nga nga tjetër, përveç kësaj, të mos arrojmë që familjarët e asaj të Peshkëpis kanë bërë gati ta një kalzimin penal për aktin terrorist të Belerit të Peshkëpi, dhe akti terrorist nuk parashkruhet, është me burgin përjetëshëm, edhe vrasjet e cilësuarat atyre nuk parashkruhen, që që aji ka pun me drejtsin akoma në Shqipëri. Edhe në rase Parlamenti Evropian do terroristat t'il, apo do të burgosur t'il që ta regloj në gjyrat atje, pasaja që ka përmbjusur bota, kështë që temin e... Zyluftar, telegrafikisht lutem, se i da jetin gjithmon i themi telegrafikisht, po... Tregon një përkeqësim të marrëdhënieve të Shqipërisë me Greqinë, është gati-gati për mua, nuk mund të gjykoj dot veprimin e kryeministrit grek, por më ngjan pak me legjendën e Kalit. Trojës. Kalit Trojës. A, legjenda e Kalit Trojës. Sami? Absolutisht do vijoj sërish blokada greke në Komisionin Evropian, dhe ashtu si që veproj para pak muajsh ose para pak javësh, do vijoj të bëjt e njëtë njëtë njëtë, duke blokuar për këtë arsye integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si që është moment i parë hapja e negociatave për kapitullin e kryesorëve, që ishte një moment kur duajt e të ishin hapur, ndërkohë dhe ende vazhdojnë procesi i negocimit. Po këtë penges greke do të kemi vazhdimishe, deri sa të zhidhin problemin qam, edhe deri sa të zhidhin problemin e atyre pakicave që kemi atjeneve të arbanitasve tjere, deri sa ti gjithë ligi luftës. Plator. Do i kemi neve me ta, pra ndaj duhet... Plator. Ja, ne jemi vënde fqin, kështu që në gjitha raset në intereson, në gjitha hapsirat që të ambushim me mirësi dhe me bashkëpunim. Tani, ti lëm edhe gjëret e tjere. Por gjithësësi unë e shikoj si një përpjekje edhe nga ana e kryeministit Mitsotakis, si një qoftë edhe kandidimin si për eurodeputet, si një mënyrë për të krijuar një zgjidhje tjetër. Një zgjidhje cila ishte ngushësuar shumë
në faktin e një betejë që u bë duke si betejë jo e Termopilëve, por betejë e Himarës, që në vetvete nuk duhet të ishte e tillë. Por nga ana tjetër shikoj që kemi një krim në hapësirave të reja. Pak në si pas informacionove të mija dhe Zoti Rama do t'jetë shpeti në Greqi, ku do t'akohet dhe me Zoti Mitsotakis, pra... duke që ka një atmosfer e cila po shkon drejt qetësimit situatës, dhe që qoftë dhe kjo zgjidhje për Zotin në Beleri, mund tjetë e tillë që të paktën mos ketë këtë reminiscencë negativiteti cilat për cilët në mardënit midis dy vëndëve. Okay. Unë këshu e shikoj, gjithsesi beteja për Himarën betet të hapur. Marin, po, telegrafikisht e fundit nga ty. Unë mendoj në fakt se folëm vetëm për Zotin Beleri, unë mendoj në këtë historinë globale që kufit, po shduken çdo ditë më tepër, që Himarës dhe Shqipërisë do t'i bëj mirë prezenca e dy Himariotëve, siç është Zoti Piro Dhima dhe Zoti Beleri në Bashkimin Evropian. Kur të flasim për Shqipërinë? Do flasin absolutisht për Shqipërinë, do mbrojnë interesat e shqiptarëve. Për Shqipërinë, jo për Himarën si tokë helene. E do dali Piro, do dali. Do flasin për Shqipërinë dhe nuk kanë folur për Himarën si tokë helene, kanë folur për Himarën si toka të vjedhura nga rilindasit dhe nga oligarkët. Tërkon dhe nuk kanë alibi, është alibi, është alibi. Ta mbaroj këtu. Ai ka curufjasur, mos më ndërprim, mos. Po jo, jo, po ke alibi këtë se nuk ka pranuar. Ta mbaroj. Marrin, të lutem mbaroj. Na i rregullon ligji punën e tokave, nuk i rregulloi neve me kryetar bashkie. Marrin, atëre. Pra, edhe për Shqipërinë bëhet mirë thua që janë 2 eurodeputet i Mariot që do të jenë atje. Interesat e shqiptarëve dhe do jenë një zë opozitar kundra represionit të regjimit të Zotit Rama. Okej, okay, të falenderoj për bisedën. Të falenderoj dhe ty. Falenderoj dhe mi që kisha në studio, juve që na ndoqët, do të rishihemi përsëri, sot jemi e martë, do të rishihemi të enjten në orën 21. Deri atëherë ju uroj të gjithëve natë të mirë. Miru pafshim.